4 net shqiptarie në mes fikqesjarësh, festivalit tradicional i kishës së Shëmpalit në Michigan. Në mediset e jashme të kishës katolike të Shëmpalit në Auburn Hills, në Michigan, u organizua festivali i 33 tradicional, i cili grumbulloi mbi 3000 pjesëmarrës në 4 netët e tij, të cilën me shoqërimin e muzikës kombëtare frymoi shqip, gëzoi shqip, e këndoi shqip, e kuq e zi deri në orët e vona të natës, shoqëruar nga një background fishekzjarësh të festimit patriotik të 4 korrikut. Shqiptarët e duan Shqipërinë, e duan dhe Amerikën, po e duan sipas mënyrës së tyre. Kuq e zi, që reflekton qysh në mediset e jashme të festivalit të 33, të zbukuruar si asnjëherë tjetër me punën voluminoze të vullnetarëve të heshtur, si Mark Gjoka e të tjerë, që vizuan të gjithë parking lotin e kishës, i cili s'kishte vend për stëruar makinat e shumta, të cilat u detyruan të parkoheshin edhe në brigjet e larta në pyllin pas kishës. Ky festival, tashmë tradicional, thot famulltari i kësaj kishe, Don Fred Kalej, po e kryen më së miri funksionin e tij duke grumbulluar në këtë ditë jo vetëm besimtarët e familjes, por dhe të gjithë bashkëdhëtarët. Ky festival lidh gjatë këtyre ditëve festën e Shëmpalit me 29 qershor me ditën e pavarësisë amerikane 4 korrikun. Festivali i kishës shërben si një mundësi jo vetëm për ruajtjen e traditës, por mbledh rreth kishës edhe të rinj shqiptarë dhe të besimeve të tjera, duke na ruajtur sa të mundemi nga asimilimi. Në mediset e jashme, shuhet tendat e ndryshme të shitësve ambulant, të cilët të shesin relikte me vlera kombëtare, që nga një vajzë re e cila ka krijuar në shtëpi një biznes kushet në Instagram biskotat e saj, gjetë të firma e mirënjore tregtimit ushqimeve Zadrima, që importon nga Shqipëria ushqime bio, që nga firma Iskander Gear, me dje moshat e rinj që kanë krijuar dhe prodhojnë në New York veshje të rinj si t-shirt dhe hoodies me simbole kombëtare.